Grupet e punës në Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë janë në përfundim të diskutimit për statusin e minatorit. Kryeministri Edi Rama në një videokonferencë me sindikatat e minatorëve nënvizoi se zgjidhje do të jetë gjetja e një tëmesme të artë, e cila të mos rëndoj buxhetin por të kënaqë edhe punonjësit e nëntokës. Kreu i qeverisë u shpreh se në listat e minatorëve ka shumë abuzues dhe kjo është një pjesë rëndësishme e procesit. Kemi dhe gjithë fleksibilitetin e duhur për të avancuar deri aty ku e mban sigurisht buxheti dhe interesi i përgjithshëm, përveç interesit të pjesëshëm. Qasja drejt statusit, nëse nuk pastrohet skema, bëhet kërcënuese për vetë rezultatin. Brenda këtij muaji, drafti i cili përcakton të drejtat e minatorëve përfshir edhe statusin e shumë kërkuar edhe në protesta do të jetë gati. Kjo u bë ditur nga Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri. Brenda prillit, ne kemi një draft deri diku të takorcuar, ku adresohen ose themi dali në pa disa element kryesor të kërkesave tuaja. Teksa shpalosën kërkesat e tyre, një minator nga Mirdita mes batutave pati një rekomandim për kryeministrin Rama. Ai e pak mojtas shumë djatas po het, e jemi njërë të nevoj, pra e pak mojtas që teqet e mojtas, për njërë të nevoj. Por në kundër përgjigje, shefi i qeverisë tha se gjithë perceptimi për rritjen e taksave është një keq kuptim dhe në shumicën e rasteve si pas ti nga të rojt me tarifat e pushtetit vendorë.